dekretin do të energjia vetëm foton e dekretit të Zojt Meta, ku rëzon buxhetin duke u bazuar tek neni 59, nuk e di nëse e mbani mend, neni 59 ka të bëjë me objektivat social dhe janë disa pika të cilat i referohen këti neni, ku futet dhe arsimi. Arsimim dhe kualifikim si pas aftësive të fëmijëve dhe të të rinjve, si dhe të personave të pazën me punë. Ky është neni për siguri dhe për gjithë ata që ndoshta nuk e kanë ndjekur. Mbi bazën e këtij neni presidenti ka kthyer ligjin, si dhe mbi bazën e një fjalie në raport me stabilitetin e vendit, kështu pra është shprehur presidenti, por po ua lexoj më sakt. Në përmbushjen e objektivave sociale të parashikuar në nenin 59 të Kushtetutës, si dhe në garantimin e stabilitetit në vend me dekretin numër 10.997, ka vendosur kthimin për rishqyrtim të ligjit të buxhetit të vitit 2019 me qëllim rishqyrtimin e tij. Presidenti i Republikës ka besimin e plotë se kuvendi i Shqipërisë do të reflektojë një bashkëpunim gjithëpërfshirës. Cili është reagimi juaj, zoti Braçe, me këtë fakt historik e përmend, sepse është herë e parë që një president i Republikës kthen buxhetin e një majorancë? Kam një pyetje. Ku është presidenti? Si ku është presidenti? Ku është presidenti? Në zyrë, do tjetë, ku ti unë kush është? Ka folën me dekret, presidenti fletë me dekret. Me qëfar? Me dekret fletë presidenti. Ku është dekret e presidenti? E kemi këtu edhe një regjia të tashojmë dekretin e presidentit, po unë ndaj u aletzova, është dekreti... Po pa tjetër. Numër, foto tjetër, ja, kjo është dekreti. Ja, kjo është njoftimi për shtyp. Kjo është njoftimi për shtyp. Pa ku është dekreti e presidenti? Nuk ka dekret. Tani më dëgjoni mua. Ligji për buxhetin e shtetit. Ta verifikoj zoti Braçe. Ligji për buxhetin e shtetit vitit 2019. Po. Është dorëzuar dje para dite në presidencë i zbardhur nga ana e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Po. Kjo është shkresa që konfirmon që ligji është dorëzuar dje. Po. As par dje, as mbi par dje. Data dje. Është 11. Data është 12. I 12-ti 2018. Ja, ok, ke zoti Braçe, edhe presidenti ka dekretuar kthimin. Po pra kush? Ja, kush, në faqen, ndoshta regjia nëse më ndihmon. Ma tregu mua, ma tregu. Po, ja, okay. Bire se e shohim, s'ka problem. Ja, okay. S'ka nevojë për regji, na jep mua. Okay. Po. Ku është firma këtu presidenti i Republikës? Tani në elektronikisht nuk e di, po duhet. Ku është firma e presidentit të Republikës? Po elektronikisht nuk shkruhet firma. Bani, bani, për t'ju treguar që ky shtet nuk është serioz. Pra, po këtu s'munda, po edhe një herë, ajo që do vinë parlament me firmën. Do më lejosh mua të flas? Po, patjetër, po. Edhe një herë, për këtë që është dorëzuar, domethënë ligji i votuar nga Kuvendi, i zbardhur nga Kuvendi është dorëzuar dje, datë 12/12/2018, para dita në presidencë. Po. Kjo është shkresa që konfirmon, është fleta e protokollit të Kuvendit, libri i dorëzimit, ku akti me numër 38/79 është dorëzuar dje para dita në presidencë. Tani kam dy gjëra. Urdhëroni, ja u japun të dyja. Po çdo të thotë, tani këtu jemi brenda rregullave, s'ka ndonjë gjë të keqe. Falni. Do bësh durim të dëgjosh? Po, patjetër. Atëre. Që do të thotë? Që presidenti është larguar dinë mëngjes nga vendi. Dhe në momentin që këto dokumenta, ky dokument, projekt buxheti i shtetit është dorëzuar në presidencë, presidenti nuk ka qenë në zyrën e tij. Ç'do thotë se na i bëhet histori po gjallë tani? Ja pra, nuk është gjallë fare. Kjo tregon mungesë seriozitetit gjithsesi. Ndërkohë, pra presidenti s'është në Jo, presidenti nuk është në Shqipëri. Verifikoni më këtë doni. Nuk është. Si e ka firmosur, po thoni ju. Jo vëm fare si e ka firmosur. Si e ka shqyrtuar? Si e ka shqyrtuar? Është një pyetje akoma më e madhe se sa thjesht firma. Si e ka shqyrtuar presidenti i Republikës për ligjin e buxhetit të shtetit që është dorëzuar dje kur ai nuk ka qenë në zyrë? Si e ka